Përshëndetje, miqë të dashur. Uroj që të jeni mrekullueshëm kudo që jeni. Ajo që dëshiroj të ndaj me ju sot është një bare madhe, një ngarkese madhe që partin shumica e njerëzve në jetën e tyre. Ajo është e kaluara e tyre. Unë këtë ari po ashtu ta konstatoj vazhdimisht në takimet e mia të shumta që kam me njerëz të ndryshëm, se ata me të vërtet me vete dhe në vete bartin probleme, zhgënjime, dhimbje, siklete, dëshprime, dështime nga më të ndryshmet. Bile edhe aq të vjetra që nga fëmiria e tyre. Një pjesë e konsiderueshme e tyre po ashtu kanë përjetuar edhe trauma serioze në jetën e tyre dhe tani në mënyrë të vazhdueshme tentojnë t'i lënë pas. Mirë po, një proces i tillë nuk është edhe aq lehtë. Kushdo që ka filluar të punoj me vetveten, e ka përjetuar dhe e din se jeta e jon është një dimension kompleks me shtresa të shumta. Çdo përjetim i joni pa këndshëm në të kaluarën ton ka krijuar një shtres, një mbështjellës për rreth brilancës së brendshme, dritës së brendshme të cilën e pengon që ajo të shkëlqej në mënyrën më të bukur të saj. Ne me të vërtet i bëjmë jetës një padrejtësi të egër duke qëndruar vazhdimisht të lidhur me të kaluarën e pakëndshme tonë, në përqësi me të kaluarën tonë, duke i lejuar asaj që ajo në mënirë të vazhduesme të na tërhek të poshtë dhe të pengoj dhe vështirësoj zhvillimin dhe rriqen tonë më të lehtë në jetë. Të dashur miq, se cili njeri është dritë, se cili njeri në brendi është dashuri. Dhe ne nëse arrim që këta shtresa në përmjet meditimit dhe punës sistematike ti largojmë nga vetja, të shpëtojmë nga ata, atëherë do të arrim edhe ti mundësojmë dritës së brendshme, vlerave tona të mbrëmshme që ata të shkëlqejnë në mënyrën më të bukur të mundshme. Meditimi është çelësi magjik për të depërtuar në brendin ton dhe për të trajtuar të gjitha këta ngarkesa dhe mbështjellës të panevojshme. Atëherë kur ne arrim ta bëjmë këtë, atëherë arrim po ashtu edhe ta kuptojmë vlerën tonë të vërtet. Dhe ajo që ka shumë e bukur këtu, se ne bëhemi atëherë shembul, inspirimi për të frimzuar edhe shumë njerës të tjerë që të shpëtojnë nga këta shtresa dhe ngarkesa të cilët e vështirësojnë një jetë të lumtur, paqësore dhe me plot suksese. Pra, mos u bënë i burgosuri i së kaluarës tënde. E kaluara e jote ka qenë një shkollë për ty dhe jo një burg i përjetshëm. Dhe një gjë tej të rëndësishme duhet ditur, se nëse vazhdon edhe më tej të qëndrosh i burgosuri i së kaluarës tënde, ti do të bëhesh pashtu edhe viktimë së ardhmes tënde. Kaq e thjeshtë është kjo. Miq të dashur, ju uroj të gjitha të mirët, qofshi të bekuar dhe miru pafshim në videon e radhës. Respekte!